Përshëndetje të nderuar zonjat dhe zotërin. Kapricot e motit na kanë shoqëruar dhe këtë pranver. Dhe dursi si çdo herë kur ka rreshje të dendura shiu, u përmbyt. U përmbytën rrugë, trotuare, por pse? Pse kjo situatë e përsëritur në Durrës? Kemi ftuar në studio sot për të folur specialist të mirëfillt të fushës për të mësuar diçka më shumë. Ata janë përtej politikës. Ata janë në terren, duke punuar çdo ditë për të ndryshuar situatën, por dhe e njohin më mirë atë. Të ftuar në studio, sot kemi arkitektin e mirë njohur, inxhinierin Hajdar Kovaçi. Kur inxhinierin e ndërmarrjes së ujësjellës kanalizimeve Durrës, Gerald Dautaj, dhe Florenc Hyka, drejtori komanduar i ndërmarrjes së rruga pranë bashkisë Durrës. Përshëndetje. Para se të nisim bisedën, unë do ju ftoja të ndjekim se çfarë ndodhi në Durrës gjatë përmbytjeve të fundit. Me këto plane u përballëm të gjithë si qytetarë të Durrësit, por edhe ata që e vizituan qytetin tonë. Zoti Kovaçi, ju a u përballët me vështirësi ato ditë? Sigurisht, unë personalisht nuk u përballë, se nuk dole fare, po ndoqa, do të thënë kronikat, ndiqja edhe nga apartamenti im, rrugët që u përmbetën, dhe në gjykimin tim them që ishte një nga përmbytit që rrallë herë ose s'maj mend të këtë ndonë Durrës. Edhe pasohet kuptohet që janë nga më të ndryshme të vërshësit sigurisht. Durrësi ka specifikat e veta që është një qytet bregdetar që këto probleme i kanë zakonisht. Por ajo që do të thua që janë njësër faktore që du t'i rështojmë pëse ka ardhë situata dhe qëfar mund bëhet. Dy kolegët e mi janë të fushës, ta manon, vetëm bi përvojën dhe
eksperiencën e gjatë që kam ndërtuar në Durrës, edhe di edhe problemet e... Po, fillojnë që nga kanali ujërëve të larta. Do shta do flasim pak pa, më vonë pa. Për shkaqet e përmbytjes. Ajo që unë do doja të dija është se kur kanë nisur përmbytjet në Durrës, kur i mbani mend? Të këti... Kanë qënë dhe para viteve 90 të tila? Ka pas, po. Ka pas, po, jërë të këti niveli. Edhe do shpjegohet dhe më vonë që këto lloj fenomenes maten ose kategorizohen se sa shpejt largohet uji. Se mund të vazhdojmë bisedën që nuk mund të llogariten, do të thonë, shkarkimet e ujërave për një ditë që mund ndodhi në 100 vjet. E kuptohet, është çështje ekonomike, çështje për llogaritjes e tjera. Në fakt, këto javë rreshtjet nuk kanë qenë më të dëndura se ato të herëve të tjera, por Durrësi u përmbyt dhe situata ishte shumë e rënduar në shumë akse rrugore, madje edhe në akse të tilla të cilat nuk kanë pasur problematika të tilla më parë. Zoti Dautaj, ju keni qenë në terren dhe vazhdoni të jeni vazhdimisht. Si ishte situata atë ditë në syrin e specialistit, inxhinierit, por të njeriu që mban përgjegjësi për rrjetin e kanalizimeve? Fillimisht duhet t'ju falenderoj për ftesën. Kishin edhe nevojë, domethënë, që të shpreheshim diku në lidhje me situatën. Ujësjellës kanalizime Durrës është vetë si palë e përmbytur në këtë pjesë, pasi ne menaxhojmë rrjetin e kanalizimeve, të largimit të ujërave të ndotura, por jo të kullimit të ujërave të qiut. Të kemi një pjesë shumë të vogël që i përket rrugëve, që janë kryesisht për shira ditë normale. Është e vërtetë që shira nuk kanë qenë në kulmin e intensitetit të tyre, por kozjatja e rreshjeve ka qenë një shtrirë mjaft gjatë kohore. Dhe nga vëzhgimet që ne kemi parë, domethënë, dhe në hidrovor apo dhe në kanalet që ne kemi ku ndodhen stacionat tona të pumpimit, kemi vënë re që ka qenë një nivel më i lartë i këtyre 30 viteve të fundit. Ujësjellës kanalizimeve menaxhon stacionat të pumpimit, largimit ujërave të zeza që fillojnë nga proja Gajt dhe stacioni vjen rresht përgjatë linjës së vijës bregdetare. Kemi stacion pranë zonës Urotës, që është dhe zona që mban dhe pikun e përmbytjes për qytetin e Durrësit, dhe largohen në kanalin që të çon në hidrovor, që është stacioni numër 9, i cili përcjell ujërat në impiant. Dua të them që situata e përmbytjeve shkakton edhe një kosto shtesë për ndërmarrjen e ujësjellës kanalizimi, pasi në ndërmarrjen e trajtimit në impiantin e trajtimit të ujërave të ndotura, përveç ujërave të zeza, ne detyrohemi të trajtojmë dhe ujërat e shiut, çka është një kosto tepër e lartë për impiantin, përkthehet në kosto materiale dhe në kosto energjisë elektrike. Situata është paraqitur kritike në disa zona. Kemi, për të mos u përsëritur, zonën Urotës që përmbytet gjithmonë, kemi zonën Shkozetit që kanë qenë tepër problematike, dhe zona stacionit tren më pak nga këto zona të tjera, dhe shpjegojmë dhe më pas se çka ndodh, domethënë që kjo zonë ka filluar të stabilizohet. Të gjithë këto zona ne jemi munduar ti survejojmë për të kuptuar se çfarë ndodh dhe çfarë planesh do të marrim në mënyrë që të kemi një përmirësim situatës në ditën e vijim. Dua të them që kemi qenë pranë të gjithë familjeve të përmbytura dhe solidarizohemi me ta, dhe ata duhet na kuptojnë që mundësit tona logjistike janë disit kufizuar, pasi autobotet e ndërmarrjes së ujësjellës kanalizimeve janë për të pastruar sistemin e kanalizimeve, po në momentin kur niveli ujit është i lartë një hidrovor, bëhet e vështirë dhe largimi i ujrave, pasi ujrat e shiut futen në sistemin e kanalizimeve dhe kjo e komplikon pak situatën. Pra këtu përfshin edhe zjarrfikset atë ditë në tërhiqjen e ujrave nga oborret e shkollave, nga nëntkalimit e veliërave. Dua t'i falenderoj të gjithë, pasi që të gjithë kanë qenë në terren, pavarësisht se sa kanë qenë mundësit për ndihmë, por kanë qenë të gatshëm që t'japin ndihmën dhe që të gjithë kanë telefonuar për rastet që kanë evidentuar, dhe ne kemi qenë 24 orë në punë që të jemi sa më pranë, kohë sa më të shpejtë gjithë familjeve nevojë. Zoti Hyka, a ka punuar hidrovori atë ditë në Durrës dhe cilë është situata e kanaleve? Ju falenderoj dhe unë për ftesën. Realisht ka qenë një
situatë e rënduar, rreshtet kanë qenë të dendura, ne hidrovorin dhe kanalet kulluse i kemi marrë në janar të 2016-ës që i kalun bashkisë mas ndarjes territoriale, dhe kjo është hera parë që gjendemi në këtë lloj situate kaq të rënduar. Ne si ndërmarrje kemi qenë nga gatishmëri të plotë, kemi punuar 24 orë non-stop, kena pas bashkëpunim edhe me ndërmarrjen e ujësisë, kanalizimeve, edhe me strukturat e tjera më të larta, dhe hidrovori ka punu në mënyrë perfekte, me kapacitet të plotë. Prurjet kanë qenë shumë të mëdha, dhe aktualisht në hidrovor po punohet në mënyrë pandërprerë, u bë rreth 4 ditë që punojnë 24 orë. Të gjithë punonjësit kanë dalë turn 2, turn 3 pavarësisht orareve. Atëherë kjo përmbytje mos erdhi si pasojë e hapjes edhe të portave të rezervuarit, digës së rezervuarit të spitalës. Ka ndikuar edhe hapja e portave, por realisht hidrovori pavarësisht se punon për të pastruar kanalet, edhe në sezon të thatë ai vet 3 orë në ditë në punë për largimin e ujërave të qytetit. Kështu që të gjithë faktorët në radhë kanë ndikuar që kjo situatë të rëndohet, por unë them që ka shku në mënyrë perfekte sepse nuk ka pasur avari, po themi defekte apo papritura. Thjesht unë mendoj ka qenë një ngarkesë e rreshjeve. Zoti Kovaçi, ju si e vlerësoni situatën dhe shkaqjet e saj? Unë gjykoj që krahas mirëmbajtjes që është e domosdoshme nga këto struktura që ka pushteti vendor, unë s'di për shembull si është gjendja e gjithë këtyre rrugëve, se dursi ka një strukturë urbane të veçantë, janë disa rrugë që zbresin nga kodra, ata janë gjithë përrenjë, me e thënë shumë thonjëza. Edhe me kohë janë ndërtuar disa prita, prita malore, kanë emri në do, këta e prita kodrenore, do të thosha, janë sa zgara, kështu që ndërpresin rrugën, edhe disiplinën lëvizin e ure. Ato duhen pastruar. Por nuk jam gjendje të gjykoj të ashtë, nuk e di se si është situata, po ata përbalojnë, po thuj se më shumë se 50% të ati ujë që zbret në rrugët kërësore, që është Aleksandar Goga, apo vazhdojnë më poshtë të e famsh me ure të e që është pika me ullë të qytetit. Kjo është e para. Dyta, të rëzgojmë një sistem të largimi të ujëve të ndërtuar shumë vite për parë. Investime janë bërë shumë pak, mos me thëmë fare, për ujërat e bardha. Ndërkohë që për shkak të lëvizjeve demografike, qyteti është shumë fishuar në popullsi. Nuk flasim për ujërat e zeza, flasim për ujërat e bardha që vinë nga rreshtet e nga baseni i mbledhjes ujërave. Kujtoj një rast për shembull kur është bërë zgjerimi i rrugës hyrjes Durrësit. Kam qenë në grupin e projektit atëherë. Edhe morëm ujërat nga ajo e famshme rotonda aty në hyrje të qytetit për rrugën edhe i quam këto ujërat e lanit me një pjesë të caktuar. Dhe sot është kësaj dite unë e shoh me shumë vëmendje e rrugës mbledh më ujë. Mbledh vetëm këtu. Sepse u boj punë e pastër, u boj punë e saktë. Në këtë këndvështrim, gjykoj që gjithë ndërhyrjet meritojnë një studim të përgjithshëm. Pastaj, përcaktojnë prioritetet se ku do të ndërhyrë. Që të përmirësosh këtë situata të pa imagjinueshme për qytetin, dhe më thënë, Durrësi u mbet gati gjysmë dite, me aq pak rreshje sa shtatë ju që... Pra, ka pas dhe faktor tjerë që kanë ndikuar te. Mos për cilja, blokimi kanalizime, pusetave, e kështu më radhë. Kështu gjykoj që, në thëmë, kjo ka qenë në mendimin tim, arsye që Durrësi u përmbyt aqë shumë edhe me i kohë ka qëtë gjatë. Ska bërë vakina e janë. E, vërtet. Ndoshta është mungesa e mirëmbajtjes, përfshirë dhe këto zgarat? Po, duhet të falenderoj inxhinierin për konstatimin që bëri. Është vërtet që pritet malore ose pritet kodrinore luajnë rol primar, do të thënë pritjen e ujit. Këto prita kodrinore lidhen me sistemin e ujit e kanalit turëve të larta që shkarkon Forte Romano dhe nuk futet në hidrovor.
Në rrugën Ibrahim Buzhiqi janë 13 prita malore që kanë qenë totalisht të mbyllur. Cila është rruga Ibrahim Buzhiqi për ata që nuk e njohin? Tek KMY-ja, lagja 10, domethënë. Një sy i vëmendshëm edhe jo i fushës do ta konstatonte që ato realisht kthehen për rinj. Ne kemi bërë të mundur hapjen e 13 pritave në rrugën Ibrahim Buzhiqi. Kemi bërë të mundur hapjen e pritave në rrugën Shoqëria Vllazërimi, rrugën Hajdar Demiri që i përkasin lagjet 7, pritat në zonën e çezmës ferës janë funksionale, ka mungesa në rrugën e vjetër të Martinitetit apo në pjesë të tjera, domethënë prapa spitalit, që pritat janë mbyllur. Çfarë keni konstatuar në hapjen e këtyre pritave? Pritat kanë qenë bllokuara për shkak sepse vetë kanali urave të larta ka qenë bllokuar. Dua të them që do të nisë pak, dhe më thonë, gjëndin e kanalit, fillon në lagjën 10, tek ish ekonomia didaktike, ku sot është burimi, është kanali mbyllur, në dimension të tubave 1 mm, dhe gjatë kohës që zbret, dhe më thonë, për gjatë rrugës Ibrahim Buzhiqi, kthehet në njërë paralele me rrugën Aleksandr Goga, dhe më thonë, futet në disa rrugica, del tek shkolla Eftali Koçi, kalon mbrapa spitalit tek pallatet e vjetra të portit dhe pastaj del në trajtin e kanalit të hapur. Dua të them që pjesa nga lagja 9 deri në tek shkolla Eftali Koçi është totalisht e bllokuar. Do të thonë aty ndrohet seksioni i kanalit nga 1 mish kalon në 1500 dhe është totalisht i bllokuar. Funksionon pjesa nga shkolla Eftali Koçi deri mbrapa spitalit. Aty kanali kryqëzohet me tubacionin fi 1000 mm që kalon në pjesën mbrapa stadiumit. Dhe pjesa nga spitali deri tek pallatet e portit, madje mund të them deri tek do ta shtri gjatësinë deri tek varrezat e vjetra është totalisht e bllokuar. Kjo ky bllokim shkakton përmbytjet që ndodhin kryesisht stacionit trenit URT. Domethënë me këtë gjë. Shumë e trisht kjo që thoni në fakt jo, edhe rënd. Është e trisht, por duhet pranuar dhe ne e kemi ndjek situatën vazhdimisht. Dhe bllokimi i tubacioneve vjen nga bllokimi i kanaleve parsorë dhe dytësorë? Jo, do të shpjegoj nga ajo që un kam konstatuar, është një investim i kryer në mos bavoj në vitet 1996, ku është mbyllur një pjesë e kanalit të hapur, është mbyllur domethënë me tubacion. Dhe i çdo një kundrapendencë tubacionit, në vend që të shkonte në drejtim kanalit, pjesë e tubacionit është kthyer në drejtim spitalit dhe kjo ka shkaktuar bllokimin e këtij segmenti tubacioni. Do të thotë është një që dalim prapë tek fjala e inxhinierit. Që thotë inxhinieri investimet pamenduara. E pamenduar, domethënë ka shkaktuar domethënë një situatë që ka krijuar këto bllokime. Ne si ndërmarrje jemi përpjekur për të bërë zhbllokimin e këtij tubacionit me mjetet që kemi. Kemi vënë re që me mjetet që ne kemi është një kosto jashtëzakonisht e lartë. Unë jam përpjekur me autobotin që na ka sjell Banka Botërore, që është investimi i Bankës Botërore, dhe në 2 javë punë unë kam mundur të zhbllokoj vetëm 6 metra këtij kanali. Domethënë të kanalit mbyllur flas. Distanca e kanalit të mbyllur është diku ke 2000 metra gjatësi, ndërsa kanali dhe ju në 2 javë keni zhbllokuar vetëm 6 metra. Dhe, me këto ritme sa parashikoni? Jo, ka teknika të tjera dhe për këtë duhet falenderoj edhe Bashkinë e Durrësit, pasi në bashkëpunim me Bashkinë e Durrësit me Drejtorinë e Ujërave, Drejtorinë e Rrugëve, kemi hartuar një projekt ku që të gjithë jemi në një mendje që problemin e kemi të konstatuar, kemi gjetë dhe mbështetjen nga kryetari i bashkisë, për cilin duhet ta falenderojmë, dhe është akorduar një fond. Detyria teknike ndërmarrjes së kanalizimit ka hartuar projektin dhe shumë shpejt ajo do të tenderohet. Është ndarë në 3 faza, do të bëhet faza parë që ndoshta mund të flasim pak më pas për këtë investim okay. Shumë të rëndësishëm që okay. Mendohet se do e zgjidh problemin e përmbytjeve në Durrës. Unë do doja të ftoja regjin që të paraqiste disa nga planet që operatorët dhe gazetarët kanë Adrianet kanë xhiruar në terren gjatë këtyre ditëve për të parë për të njohur më nga afër me situatën e kanaleve kulluese në Durrës dhe periferinë e tij.
Pra si që pam dhe nga pamjet e gazetarve tan, situata është mjaft e rënduar. Mbetje urbane të gjithë farlojit të hedhura në kanale, kanë blokuar kanalet, por edhe ndërtimet e bëra, rrugë kalimet e ndërtuara shpesh nga banorë të zonës mbi kanalet kulluese, e kanë kthyer në një konglomerat të vërtet gjendjen e tyre, ndërkohë që ndërmarrja rruga, çfarë bën? Atëherë, konstatimi, ju falenderoj për këtë konstatim, sepse realisht ka krijuar shumë probleme gjatë kohës që ne kemi marrë këto kanale ndërzim. Është punuar gjatë gjithë këtyre viteve, 2 vjet sa i kemi marrë, dhe realisht ka pas shumë vështirësi gjatë pastrimit të tyre, për shkak se zona e Knetës, zona kadastrale 85-17, është e gjitha një zonë informale, zonë në proces legalizimi, i cili... Kanë 30 vjetët atë shkretët që pikërisht, dëshirojnë të integrohen, mbetën informal. Edhe pikërisht, edhe këto kanë kriju vështirësi që ne me mjetët tona logjistike mos kemi mundësi të t'i pastrojmë ose t'i mirëmbajmë, duke krijuar probleme. Shpeshherë kemi pas nevojë për mbështetjen e policisë shtetit, sepse kanë ndërtuar ose në arginaturë të kanalit, ose ka garde që nuk lejojnë kalimin e mjeteve për pastrimin e ti. Shumë prej kanaleve janë të dimensioneve që kërkojnë mjete që aktualisht ne nuk i disponojmë, dhe përveç këtyre, vështirësi që në kanë kryu janë mbetet urbane që hidhe në kanal. Dhe shpesher në kanë kryu avari edhe në hidrovor, duke shkaktuar dëme edhe në përpompa. Shumë që realisht situata është që ka akoma pun, por them që problemet janë evidentu, dhe çdo vit jemi duke marrë masa që të rehabilitojnë këto kanale në gjendje funksionale. Para viteve 90, ndërmarrja e kullimit ka pasur në gatishmëri të pastrimit 28 eskavator. Sa ka aktualisht? Dinin time, bordi kullimit ka 4 eskavator krajgjat, që quhen, dhe kanë në administrimin e tij 180 km kanal. Dhe nga ritmi i pastrimit, domethënë që shumë i ulët, kanë përshtypjen që bën diku ke 10% të pastrimit kanalit. Domethënë është një infrastrukturë shumë e gjerë për me shumë pak mjete. Ka një reduktim total të numrit të mjeteve në dispozicion për t'ju përgjigjur kësaj emergjence. Po, që buajmë. Po ju si ndërmarrje sa mjete keni në dispozicion? Atëherë, ne kemi 2 mjete që nuk arrin në nivelin e këtyre mjeteve që ka ndërmarrja ujërave. Dhe më thonë, nuk kemi krajgjat, realisht për këto kolektor kërësor të hidrovorit, duen krajgjat. Kemi eskavator të vegjër që bëjmë të mundur pastrimin e kanaleve dyta dhe treta, por gjithmonë për pastrimin e kanaleve të para, kanaleve ujërave të larta, kemi bashkëpunu me bordin, duke na vënë në dispozicion mjetet e tyre dhe duke na bërë të mundur që të pastrojmë ose të zgjidhim problematikat që na dalin në gjatë gjithë vitit. Pra po thoni që ndonëse me një vendim të Këshillit Ministrave të dhjetorit të vitit 2015, juve ju ka kaluar një pjesë e mirë e infrastrukturës të kanaleve të kullimit, kësaj situate nuk i është përgjigjur investim, një investim i ri për të marrë përsi për këtë përgjegjësi që ju keni, sepse ndërmarrjes tuaj ka kaluar kanali i ujërave të larta të spitalës, njëkohësisht edhe hidrovori i Porto Romanos, diga, rezervuari. Pra, ky kalim asetesh nga ministria në drejtim të Bashkisë së Durrësit nuk është shoqëruar edhe me investime në mjete, asete të tjera për ta mirëmbajtur këtë? Atëherë, në momentin që ne kemi marrë në dorëzim hidrovorin, rezervuarët, rreth 20 rezervuar,
kanalet e dyta, treta, një pjesë kanalet e ureve të larta, kanë kaluar edhe mjetë. Përbëhet fjalë që është një strukturë që me kalimin e viteve është amortizuar, ka nevojë për fonde, blerje mjetesh të reja, edhe rehabilitimin sa më parë të kanaleve kulluse. Punohet çdo vit fondet që janë të ndara nga bashkia për pastrimin, për sistemimin e vaditje kullim. Pra flasim edhe për ujitje dhe për kullim. Të gjitha fondet kanë shku për pastrimin e kanaleve kulluse. Që në mënyrë që të shmangim këto lloj situatash në motin e lagësht. Zoti Kovaçi, si e shihni këtë zhvillim të para 90-s dhe pas 90-s dhe situatën që vazhdon të rëndohet në fakt duke u nisur dhe nga gjendja që pasqyruan dy inxhinierët? Tash, kemi realist, nuk mund të bësh krahasime para 90-s dhe pas 90-s. Atëherë ishin struktura të tjera, përgjegjësi të tjera. Shkojnë një burg atje, po tu përmbyste dorë si kështu si u bë kësaj radhe. Kurse mas 90-s, pastaj. Duke, më falni që ju ndërpres, duke u njohur me situatën, me mungesën e mjeteve, sepse nëse para 90-s ka pasur 28 ekskavator. Dhe aktualisht një numër shumë i vogël i tyre, kam përshtypjen që përgjegjësia nuk mbetet te burimet njerëzore. Kalon në tutje. Drejt, ashtu është. Këtë desha të thonë, domethënë, krahas saj mirëmbajtje që e përshkruam goxha gjatë, domethënë, duhen dhe investime. Duhen investime pa detyrimisht, domethënë, për strukturën e re të qytetit. Sidomos me bakshtinë e madhe, unë nuk e di se ç'bëhet jashtë kufive të qytetit. Por ai kishte bashkiak i famshëm kur bën buxhetin dhe kur parashikon investimet. Tër këto probleme që ngrihen ta për makineri, për nuk e di, për projekte. Duhet të jenë të përgatitur. Unë zvejt dëshim, do të thonë që mund të ketë përpjekje nga pushteti vendor, por duhet bërë më shumë për këtë punë. Është e patolirshme kjo situatë që ndodhi para një jave. Nuk e pa imagjinueshme. Se ju thash dhe në fillim, ndodhin, do të thonë, inundime të këtij të kësaj natyre, por suksesi është sa shpejt largohet. Dhe në qofë se janë të blokuar... Pa në gjitha, e të rinë aty. Tubacionet, kanalet, atërë... Dhe më thanë, krahas investimeve tjera që i bënë pushtetit vendor, bashkia Durrësit, duhet të ketë vëmendje të veçantë për këto. Të përgatitë, dhe më thanë, me specialist. Pa diskutim, sepse shpesh është politika që vendosë. Specialistët përgatisin projekte, japin ide, japin mendime, nuk mund bëhen këto me amatorizm. Përmbytet prej disa vitesh aty para muzeut arkeologjik. U bëj një tentativë, është ngrit asfalti. Nuk janë zgjidhje ato tash. Aty duhet gjetë ku është burimi dhe ku është, nuk e di. Me një fjalë, doj qik më shumë vëmendje nga bashkia Durrësit këtë punë. Që edhe mos me... Dhe kjo është trashëguar nga bashkia në bashkinë. Pa, sigurisht. Dhe gjendja ka ardhur duke u rënduar, për shkak edhe të asaj që Geraldi e tha pak më përpara një investimi i pamenduar në 1996. Me pjesë të kombit është skandal fare. Që krijon dhe kosto të reja, njerëzore, kohore, kosto financiare dhe qyteti vazhdon të përmbytet dhe pavarësisht se ju dhe ne të gjithë që jemi në terren për të informuar publikun, konstatojmë që ndërmarjet janë të angazhuara, situata është thuajse në kufit e ekstremes, përderisa dhe rreshjet e shiut nuk kanë qenë atyre për masave, që pikërisht, një katastrofe natyrore, sepse të gjithë jemi të vetëdijshëm që në rastet e një katastrofe natyrore, çdo gjë është e pritshme, por me rreshje normale shiu, një situatë e tillë duket absurde. Kryebashkiaku Bangjush Dako në një njoftim të dhënë pak ditë më parë, deklaroi se do të ketë së shpejti një investim të rëndësishëm në kanalin e ujërave të larta të spitalës. Mund të na thoni diçka më tepër për ndërhyrjen që do të bëhet dhe çfarë pritet të sjellë ajo? Atëherë,
Në bashkëpunim me ndërmarrja rruga Ura, drejtorinë e policisë ndërtimore, drejtorinë e agjencisë aluizmit, dhe ndërmarrjen e ujësillësit, ne kemi ndërmarrë disa takime në bashkinë e Durrësit, në pranitë kryetarit të bashkisë, ku kemi konstatuar dhe problemet e rëmbasërshme, por dhe zgjidhjet që ne mendojmë për situatën. Dhe pika parë që ne na ka bashkuar të gjithëve, ka qenë kanali i ujërave të larta. Ne kemi kërkuar praninë e policisë ndërtimore dhe të agjencisë legalizimeve, për shkak se kjo situatë e krijuar ndër vite, ka ardhur dhe si rrëdhoi këtyre ndërtimeve që janë krijuar në argjinaturën e kanalit, dhe të pamundësisë që mjetet tona kanë pasur herë mbas here për të bërë pastrimin e tij. Pse janë legalizuar këto ndërtime? Jo, nuk në dinin time, në dinin time në duket se janë dy objekte legalizuara, që legalizimi është kryer koma përpara. Ka një kusht që duhet të ketë një distancë për 8 metrash me argjinaturë që mjetet të punojnë lirisht. Ka objekte që e kanë zaptuar argjinaturën, por ka edhe pasi një pjesë e kanalit kalon në zonën e varrezave të vjetra dhe shumë varrime janë bërë mbi argjinaturën e kanalit. Ne me mjetin e bordit kullimit kemi bërë pastrimin e kanalit. Kjo është një papërgjeshmëri e plotë apo jo? Të legalizosh objekte mbi argjinaturë apo edhe të kryesh për këto arsye ne patëm kërkuar dhe praninë e drejtorit të legalizimeve dhe është bërë pastrimi nga grykderdhja deri pranë varrezave të vjetra dhe duhet të them që është bërë me shumë vështirësi. Nuk ka qenë një pastrim në 100% të kapacitetit kanalit, pasi shumë dhe kanë ngushtuar, po janë dhe kalimet familjare që janë për të janës kanalit, të cilat janë ndërtuar jashtë çdo lloj kushti teknik dhe prandaj kemi ngritur një grup përbashkët pune në mënyrë që të evidentohen që të gjithë ndërtimet që janë mbi kanal, që të gjitha kalimet që janë jashtë kushteve teknike, ngushtimet që janë bërë kanaleve për të fituar tokë dhe për të konstatuar që të gjithë varret që kërkojnë spostim, domethënë largimin e tyre, në mënyrë që pastrimi i kanalit të bëhet në mënyrë periodike dhe të mos hasim këto vështirësi që ne gjendemi ditën e sotme. Dhe sa objekte janë konstatuar? Të palishme edhe pse të legalizuara një pjesë e tyre. Në dinin time nga këto janë fjalë domethënë të banorëve të zonës janë dy, por që të legalizuar, ndërsa objekte pastaj për gjatë gjithë kanalit janë gjithë objekte që përgjithsisht cënojnë domethënë këtë punën për pastrimin e kanalit. Dhe sa janë këto ndërhyrje, në qoftë se jeni të jeni? Po, kalime familjare duhet të jenë diku tek 30, në qoftë se nuk gaboj me shifra, megjithatë ne sot do dalim, do t'i evidentojmë një nga një. Duhet të them që këto kalime familjare përfshihen fazën e dytë të projektit për rehabilitimin e kanalit. Në dëshirën tonë dhe ne si projekt do të paraqesim dhe veshjen e kanalit me beton, pasi vetë urbanizimi ose asfaltimi i rrugëve apo dhe rritja sipërfaqeve të lëmura nga soletat e banesave shkakton një ardhje më shpejt ujit, domethënë koha e bashkardhjes ujit është më e madhe dhe ndoshta edhe dimensioni aktual i kanalit është i pamjaftueshëm, por rritja e përcjellshmërisë do të si themi do të minimizonte disi, domethënë do të ekuivalentonte pak të urbanizimin e kryer. Për ta mbyllur pjesën më të vështirë, ne e hasim tek varrezat e vjetra. Është totalisht e pamundur që të futet mjet të punoj, pasi nuk ka kuty as mjet për transportin e materialit, pa as mjet për gërmimin e materialit. E kemi menduar që ta rimbushim kanalin me material me granular, domethënë të madh, me gurë, me çakun. Kur të nis zbatimi i këtij projekti, janë rreth 200 varre që mendohet të zhvendosen, spostohen nga aty, apo jo? Po, janë mbi argjinaturë, janë varre kryesisht në periudhën e viteve 1997, kur
situata në varrizat e Durrës ka qenë e rënduar dhe nuk kishte hapësira për varrosin e njerëzve, dhe nuk është thjesht mbjerë gjë natyrën e kanal, por dhe vetë sistemi kullus i varrezave, kanalet janë mbyllur. Ky proces kërkon kohë, po nuk jemi në kushtet që të presim, pasi duhet bërë dhe njoftimi familjar, duhet nuk është e thjeshtë, domethënë, s'po thosh 200 varre. Ne kemi gjetë një mënyrë që është disi e kushtueshme, por që duhet bërë dhe me realizimin e kësaj kam përshtypjen që situata do përmirësohet ndjeshëm, pasi që të gjithë turat e larta nuk depozitohen në hidrovor, por derdhen direkt në kanalin e Porto Romanos. Para se të kalojmë te ajo që do të vijë, duhet të theksoj edhe diçka tjetër në lidhje me rezervuarin që ndodhet në zonën e spitalit. Rezervuari ka pas dy shkarkues, një automatik bregor dhe një katastrofik që është në, domethënë, taban të rezervuarit. Shkarkuesi bregor është jashtë funksionit dhe shkarkimi i ujit të tepër të rezervuarit bëhet me anë të shkarkuesit të automatik, që do të thotë bëhet hapje saracineskës. Kjo hapje saracineskës përveç derdhjes së ujit të tepërt, shkakton dhe do të thonë merr me vete dhe aluvione që ndodhen në bazament të rezervuarit. Dhe kjo është një pikë që duhet parë dhe duhet të jetë si një nga pikat që ne duhet ta kemi si prioritet, pasi ka aq shumë aluvione sa që mund të shkaktojë prapë bllokim termosfershëm kanalin në këtë zonë. Dhe në fakt banorët e zonës Spital Porto Romanos kanë deklaruar se në përmbytjet e fundit kanë parë edhe peshq. Gjë që tregon se shkarkuesi automatik është hapur, edhe zoti Hyka e përmendi në fakt. Në rast se nuk do të hapej, çfarë do të ndodhte? Sepse kjo i shqetëson shumë qytetarët. Pse e hapin, pse na përmbysin? Në rast se nuk hapet, katastrofa është më e madhe. Okay. Sepse nëse domethënë niveli i ujit do të ndikon. Pa diskutim, por opinioni publik shpesh herë nuk e din ndryshimin e pasojave, impakti, nëse hapet apo jo. Impakti i rezervuarit spitalës është nga zona e shkollës Demokracia deri pranë zonës pranë spitalit. Domethënë ky është segmenti që ai jep impakt, sepse kjo pjesë kanali domethënë funksionon vetëm këtë gjatësi. Më te nuk funksionon për shkak se varrezat e vjetra funksionon shumë pak. Kështu që pjesa Porto Romanos është më tepër problemi ka qenë i këtyre kalimeve të familjarëve, ku duhet të theksoj se shpesh herë janë bërë dhe vetë banorët, domethënë pjesë të këtyre, domethënë janë vetë pjesë e këtyre përmbytyje me këto tombino të ndërtuara pa kriter, po dhe qoftë edhe me materialet që depozitojnë kanal. Po të shikojë situatën, unë i kam dhe fotografuar, ndoshta dhe ju i keni marrë në planet tuaja që pa fundësi shishesh qelqi, bidonësh plastik, recka pa fund, kalamishte, dhe më thonë që hidhen, depozitohen kanal dhe këto blokojnë të aposin kanal, dhe më thonë pjesën që blokohet, fillon dhe del, ka përdin jashtë arginaturës, ka pasur probleme që arginaturat janë ullur, për të kryuar një hyrje me një akses sa më të tjeshtë në shpi. Gjithë problemet sa do të vogla kanë kriju një situatë që është shumë e rënduar dhe shumë problematike. Pra, mungesa e shtetit ligjor gjatë këtyre tre dekadave të fundit po na kthehet në të kundërtën duke krijuar situata as pak të favorshme për një jetesë të mirë në komunitet, aq më tepër në një qytet të madh si ç'është ai Durrësit. I kthehemi sërish investimit 1 milion dollarësh që pritet të bëhet në kanalin kryesor të Spital Porto Romanos. Ai, siç e tha dhe zoti Daute, i prek një pjesë të varrezave të vjetra. Si e komentoni këtë? Sepse ka një ndjeshmëri goxhë të madhe, edhe pse dëmi është krijuar nga vetë njerëzit duke tentuar të varrosin eshtrat e njerëzve të dashur, trupat e njerëzve të dashur, por kjo po na kthehet në të kundërtën. Por spostimi i varreve do të cënoj dhe dignitetin e këtyre personave që janë ndarë tashmë nga jeta dhe sensibilitetin e mjaft familjeve. Si e mendoni, zotë Kovaçi? Po, sigurisht ka i sensibilitet të rritur, dhe më në që situatë bëgjede,
Sa ndëgjova një gjinjej, mund tjetë një fazë të më vonëshme. Sepse mendoj janë varre të reja, si që të dhe juve, 97, të 97-ës. E ka qenë pa kontrol të varre. Sepse ndërsa unë bëda shifja një këndvështim për jetër, që dhe ato vetë nuk do t'jene rehat, dhe më thonë, me atë situatë kryurat. Sepse situash është, jam varët po fëlluj se nuj, dhe gjithashtu dhe familjarët me ndojnë do t'a shofin më tepër si një anë që edhe pse të vdekur këta persona japin kontribut, dhe më thonë, për qytetin. Kostoja e zhvendosjes këtyre varreve do të përballohet nga investimi, pra është parashikuar në investim, apo do t'jetë detyrë e familjarëve për të bërë zhvendosjen, kuptohet në nënutheqjen e zbatuesit projektit? Kam përshtypjen do të përfshihet në investim, nuk përfshihet në këtë fazë, sepse në qoftë se ne do ta përfshijmë në këtë fazë do na kushtonte shumë kohë. Në këtë fazë, këtë pjesë ne do ta zgjidhim duke mbushur kanalin dhe në mënyrë që të kalojnë mjetet sipër dhe pastaj mjeti gërmues duke gërmuar, duke ngarkuar derisa dalin nga pjesa varreza. Dëshira jonë është që këtë pjesë ta veshim me beton, që në qoftë se edhe nuk do të kemi mundësi të spostimit të këtyre varreve të ardhmen, paktën në anë të mjetit. Betoni është zgjidhja më e mirë se duket sikur qyteti po kthehet në një vend të depozituar. Betoni është fjalë për shpatet, shpatet e kanalit. Krijimi i një ulluhu prej betonit. Beton kemi plot. Pikërisht prandaj po them, dhe duke mos qenë specialistë dhe ju jeni specialist, prandaj ju drejtova pyetjen për të qenë të skarpatave, skarpatat e asaj, që edhe përcjellja ujit bëhet më mirë. Edhe nuk ka dhe rënje të shpatëve të asaj që rrisin nivelin e kanalit. Kështu që, me gjithë të unë uroj që kjo investim dhe më thëndë të përpalloj një pjesë të kësaj situatë. Tjetë rezultativ. Tjetë rezultativ. Edhe kur të gjojnë një gjenë që më thotë ka tuba një misha, edhe është skandal dhe më thëndë. Të fuzën gjithë të kanalit në tuba një misha, unë nuk e di, e të gjohë. Jo, është tuba një misha. Në qytetë që të rëshgojmë ju një të ri, po kur është bë Palati Kulturës, ka ndalë që kanale romake, dy metrë dhe ishte pakën. Jemi shumë largë antikitetit tonë, qofë në shkëllqimin e urbanistikës, qytetit, të këto lejnë vësimës, duhet në bërë të qime me përgjishmëri, me profesionalizm. Dhe kjo është më shumë munges fondesh, apo keqë menagjimi tyre? Si e me ndoni, ndoshtë e Zoti Kovaçi, sepse ju duke qënë edhe pjese sistemit. Jo, janë gjitha bashkë, nuk është... Unë gjykoj që janë investimet. Unë kështu e ndajtë, dhe më dhe në këtë situatë, një menazimi keq i situatës, me pastërimin, me mirëmbajtje në këtë dunë që... Konceptin mirëmbajtjes në Shqipëri është larkë shumë. Dhe më dhe ne i dumë gjërët të përjetëshme. Qoftë edhe nga banesat, që është ndërtime, të kuptojnë. Për diskutim, ne mendojmë se u investua dhe atë mbaroj dhe pas një viti ndeshemi për rrugëve të dëmtuar, trotuareve pa plaka. Sakt, sakt. Që këto loj, kjo loj situatet në mendimin tim, këshu përbalohet, dhe më thënë, një mirëmbajtje dhe një kujdes më i madhë për atë që ke suse dhe investime. Unë e kuptojnë, dhe më thënë, dëshirë në bashkisë për të bësa trotuare me mërmerë, që i shofë dikohë në i me i rrugë, bëjtë që kanali e përpare, përse dilke mërmeri. Sëpse pas të do në duhet bëjmë investime prep në kanalet, të qajmë mërmerin dhe të fillojmë nga fillimi investimet pa menduara. Zoti Hyka, këto përmbytje të her pas hershme në Durrës, pa diskutim që dëmtojnë edhe rrugë e trotuare, ju si e vlerësoni dhe si mirëmbahen ato? Cilat janë rrugët më të dëmtuara, le të themi, në Durrës nga situata e përmbytjeve? Mendoj se ky investim për kanalin e ujërave të larta do e përmirësoj situatën e qytetit në mënyrë të ndjeshme. Ndoshta në shtrëngata të tilla, siç ishte ajo e ditës sonë, ne do gjendemi para faktit që do ketë përsëri përmbytje, por në pika kritike të qytetit, duke qenë se qyteti Durrësit ka pjesë që janë në nivelin e detit, që kryen vështirësi, dhe për këta arsye ka dhe këto pikat e pompimit, që lërgon ujin e qytetit duke hedhur në kolektorin kërësor të hidrovorit. Bashkia ka parashiku
një fond për vitin e ardhshëm që të marri një pompë të re për hidrovorin që të shtojë kapacitetin e largimit të ujit. Kështu që unë e shoh që situata nuk do jetë më e tillë dhe okay. Kemi shpresa që do përmirësohet dhe nuk do ketë probleme të kësaj natyre. Të shpresojmë që shpresat jenë të afërta në kohë dhe investimet të vijojnë sa më parë. Ndërkohë, zoti Dahutaj, në çfarë është investimi i ri i deklaruar së fundmi për kolektorin e spitalës? Është në fazën e tenderimit apo nuk është çelur ende tenderi? Jo, është akorduar fondi. Ne besoj nesër depozitojmë projektin pranë Bashkisë Durrës. Besoj punë ditësh do të tenderohet, por do të kuptojmë diçka që ka disa punë që kërkojnë, ka një proces të tillë që kërkojnë kohë that punimi, siç është dhe pastrimi i kanaleve që duhet bëhet në kohë that. Kështu që besoj nga fundi muajit maj do të ketë mbaruar kjo si punë. Kur mbyllet i gjithë projekti? Çfarë kohëzgjatje ka investimi? Po, është diku ke një muaj punë, domethënë një më tepër. $1 milion në një muaj punë. Po se janë në dy fazat, janë tre fazat ndryshme, po flas për dy fazat e para, që janë dhe më imediatet, që konsistojnë në faza parë është pastrimi i kanalit mbyllur. Ai ka një seksion goxhat kënaqur, është diku ke 2 metra me qemer. Dhe parashikon dhe ndërtimin e disa pritave që inxhinier Kovaci e preku pak më përpara, mirëmbajtjen e pritave ekzistuese, ndërtimin e disa pusetave të reja në mënyrë që të kemi akses pastrimi në situatë më vonshme dhe prishjet atyre objekteve të cilat e kanë zënë këto si kolektor, që kryesisht janë garazhe. Faza dytë konsiston në që kam përshtypjen të realizohen paralelisht në pastrimin e pjesës kanalit të varrezave, pjesës kanalit që është investuar në 96 dhe që është një investimi i dështuar, dhe ndërtimin e gjithë veprave të artit, që do të thotë të këtyre pritave, më falni, të tombinove, të kalimeve të familjarë. Këto janë dy fazat e para. Faza tretë do të shikohet në veshjen e kanalit që kalon pjesën e varrezave, deri do të thonë tek shkolla Demokracia. Këto janë fazat e para. Pastaj ne në bashkëpunim me Bashkinë Durrës do të rishohim dhe mundësinë që sa më tepër të veshim kanalin, aq më e thjeshtë do të jetë edhe mirëmbajtja, po aq më e madhe do të jetë kapaciteti përcjellës i kanalit. Gjithashtu duhet të them që një mini projekt disi dhe i padukshëm ka qenë dhe i ke pjesa e rotondës të stacionit trenit. Duhet kujtoj që ajo ka qenë një pjesë mjaft kritike, që niveli ujërave ka qenë goxha më i lartë se sa edhe me shira më të vegjil. Është ndërtuar një stacion pumpimi i cili derdh ujërat e shiut në det, ka dhënë rezultat. Normalisht nuk është zgjidhja përfundimtare, pasi ajo vazhdon të ketë ujë, po jo në ato nivele ku mund kemi parasysh që pas çdo rreshjeve aty ka pas makina të fikura që pikeshin për shkak të i hynte ujin motor. Nivelet lartë. Domethënë niveli është përmirësuar goxha dhe ne atë si stacion pumpimi e survejojmë sa herë që ka rreshje në rast të një avarie. Gjithashtu një diskutim tjetër që kemi pasur është ndërtimi i kolektorit të ri që fillon nga rruga Aleksandër Goga, kalon mbrapa Pallatit të Kulturës. Parashikohet ndërtohet rruga Fata Vllaca, që është ndërmjet rotondës, rrugës rrethor dhe Pallatit të Kulturës. Ky kolektor të kaloi përgjatë bulevardit Egnatia, mos gaboj, rrugës tek ambulanca qendrore, rrugës paralele portit dhe të derdhet në, do të thonë, të futet brenda portit dhe derdhet në det. Kjo do të përmirësonte situatën e shkarkimit të ujërave për zonën tek drejtoria e tatimeve. Duhet përmend që përgjatë rrugës Skënderbej ndodhet edhe një kolektor tjetër i madh që shkakton ujërat e shiut në mbrapa dy kullave ku është stacioni nr. 8,
Te, në qofë se keni parasysh kur, pranë portit peshkimit. Gjendja e tij është pothuajse e bllokuar në dy, domethënë seksioni është 2 metrash dhe ai funksionon diku ke 50 cm. Dhe ky është kemi përsëri një projekt në bashkëpunim me bashkinë për të bërë një pastrim pjesor tij. Duhet të theksoj që gjatë ndërtimit të projektit Valera ne kemi bërë spostimin e këtij tubacioni, e kemi mirëzëvendësuar me të ri dhe pjesa nga ndërtimi i Valerës deri në det funksionon normalisht. Do të mundohemi të bëjmë edhe pastrim këtij tjetrit dhe mendoj që këto do të jenë projektet e para që do të japin një rezultat të dukshëm, por që nuk janë të fundit. Për sa i përket zonës tek muzeu arkeologjik, po bëhet ndërtimi i sistemit kanalizimeve në mënyrë që mos ketë fare derdhje të ujrave zeza në det, por paralelisht ne kemi drejtuar dhe një kërkesë detyrisë PIU-t në Tiranë dhe Bankës Botërore për ndërtimin e një rrjeti kullimi në mënyrë që të bëjmë shkarkimin edhe po këtyre ujrave, po prapë në det, domethënë. Kuptoj po presim... që nevojat për ndërhyrje, për investime janë shumë të mëdha. Qoftë në stacion e pompimi më të fuqishme, qoftë në pastrimin e kanaleve ekzistuese, në rehabilitimin e tyre, qoftë edhe në ndërtimin e kolektorëve të rinj. Pra, në gjithë këto vite kemi një keq menaxhim të situatës, ku kemi kontribuar të gjithë nga pak, apo jo? Aktualisht, ndërmarja juaj, ku po punon për pastrimin e... Të pak të në 6 mujt e fundit, kemi pasur kërkesa nga banor në Shkozet, në Kënet, për të pastruar kanale. Dhe gjatë gjithë kohës... I lem 6 muaj, ditët e fundit, sepse 6 muaj u përmbysën në momentin që dursi u përmbyt, situata i doli jashtë kontrolit, të gjithë shkua me kom të lagur e në pun, shkollën. Doja të soja që gjatë stinës së lagës kemi shku në përpika ku ka pasur nevoja imediate nga banorët. Dy ditët e fundit, gjitha mjetet logistike kemi përqendruar në hidrovor, që mos kemi avari në një vepër të rëndësisë lartë. Pra, në po themi rreth. Po të mos punoj dhe hidrovori ne? 6, po, to 6 ditët. Na vjen 4-5 ujë. Okej. Dhe 6 ditët e fundit jemi përqendruar të gjithë si ndërmarrje që të ketë një mirë funksionim në kapacitet të plot të hidrovorit. Por hidrovori është një vepër e viteve 68 dhe le të themi që ka një farë amortizimi. Ne kemi bërë ndëhyrje dhe remont të pompave çdo vit, por rendimenti i tij sido që të jetë ka një rënje. Prandaj dhe mendohet të blehet një pompë vitin e ardhshëm që mos kemi situata të tilla. Ta lehtësoj situatën, por me blerjen e një pompe kam përshtypjen që nuk zgjidhet e gjithë situata, duhen investime të vazhdueshme dhe në ato që zoti Dauta i Ceku, por edhe investimet të tjera kam përshtypjen për ta shmangur dursin nga përvoja të tilla të her pas hershme të cilat kthehen në një situatë aspekt të këndshme dhe me kosto të larta për gjithë komunitetin dursak dhe ata që vinë. Atëherë, hidrovori, mos gaboj, ka funksionon me 7 pompa, nga të cilat 2 janë me kapacitet 4.5 m3 ujë në sekond dhe 5 tjerat janë me 2.5 m3 ujë në sekond. Në hapësirën ndërmjet 2 pompave që janë dhe pompat të vjetra, është mundësia vendosë si pompe tjetër me po të njëtë në kapacitet, 4.5 m3 sekond. Që do të thotë që realisht vendosim një pompë, po ka kapacitetin e sa 2 pompët tjera që janë më të vogla. Ndoshta edhe kjo, është një zgjidhje e mirë, pasi do të bëjë thithjen e ujit në mënyrë më të shpejtë nga kanalet hidrovore, por janë që të gjitha punë bashkë që do të japim fund-fundit një rezultat që shpresojmë që do të preki ne të gjithë dhe gjithë qytetarët në radhë. Por kur mendon se nuk do të përmbytet dursi duke i përfunduar le të themi këto investimet që ju parashikoni të bëni, kur do e shohim dursin? Atëherë, si me përfundimin e kanalit ujëve të larta,
unë kam përshtypjen se do kemi 100% situatë të përmirësuar në pjesën pas stadiumit, tek shkolla... Vitin e ardhshëm. Vitin e ardhshëm, po, po. Do të thonë pra në 2019 vjeshta ardhshme besoj se do kemi situatë totalisht përmirësuar për pjesën pas stadiumit. Do të kemi situatë më të mirë tek UR-T-ja dhe sigurimi shoqërore dhe më situatë akoma më të mirë ke stacioni trenit. Në qoftë se ky kanal do të zbatohet me përfitimëri, domethënë do kam bindjen se do të japë rezultatet që të gjithë i presin. Pra, le të shpresojmë që Zoti na kursej rreshtje të shiut së pari. Pastaj që zbatuesit e investimeve të jenë të përgjegjshëm dhe të ndjekin me përpikmëri të gjithë projektin, i cili shpresojmë të jetë hartuar më së miri nga specialistë të mirë fillt, padashur që kemi edhe rrjedhje të investimeve duhet, si që ndodhur ndonjë. Duhet të korrigjojnë diçka, nuk është që ne kemi bërë projekti i kanalit ka përfunduar 68-ën, domethënë dhe ne thjesht kemi bërë një preventivim, domethënë të kostove që duhen për mirëmbajtjen e tij. Projekti është ekzistues, domethënë është ai i përfunduar, ne thjesht preventivimin. Pra kjo na garanton, na jep siguri për cilësinë e projektit. Në qoftë se themi që Durrësi është përmbytur më pak para viteve 90, do të përmbytet po prapë më pak në rrasë investojmë në të njëjtin projekt. Një mbarjes të kanalit. E kuptoj. Por kam përshtypjen që dhe përgjegjshmëria e qytetarëve për të menaxhuar edhe mbetjet urbane, hedhjet e tyre, por jo vetëm qytetarëve, sepse një individ nuk mund të ndryshoj gjërat. Është i gjithë komuniteti, të gjitha ndërmarrjet. Në këto ditë ne kemi hequr tonelata me mbetjen e kanalit, cilat janë shkaktuar nga po ne që përmbytemi në situata të tilla. Në fakt kjo të çon problematika të tjera, Durrësi ende nuk ka një landfill për trajtimin e mbetjeve urbane. Kjo do jetë një temë. Nuk është se këto mbetje kanë ardhur nga vendi depozitit. Pa diskutim. Do të thotë këto mbetje banorët e kanë gjetur si rrugën më të shkurtër depozitimin kanal, se hajde se i merruaj, domethënë, po që vjen... Dhe prap vim të mirë funksionimi i shtetit, sepse në qoftë strukturat ligjzbatuese do të vepronin, asnjë qytetar nuk do të ishte kaq i papërgjegjshëm sa të hidhte, në qoftë do të merreshin masa administrative ndaj tij, në qoftë çdo strukturë ligjzbatuese do ta menaxhonte situatën dhe në rast se do të kishim dhe anëtar të Këshillit Bashkiak shumë të përgjegjshëm që nuk do të mbanin thjesht qëndrime politike, teksa qëndrojnë atje në Këshill Bashkiak, por do të mbronin interesat e qytetarëve. Unë ju falenderoj që ishit sot me mua dhe uroj që të gjithë kontribuojmë së bashku edhe me teleshikuesit që na ndjekin për një Durrës më të pastër, për një Durrës më të mirë menaxhuar dhe me një vendimarrje që të na përfshi të gjithëve për të mos qenë më në situata të tilla. Faleminderit. Faleminderit.